Jemi rikthyer në studio me mua është bashkuar Ergys Mërtiri, sociolog. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Ergys, shumë mirësi që jemi me mua në 7.5. Mirë, do të flasim për energjinë pozitive, sa e vështirë është që t'i marrim gjërat pozitivisht dhe t'i jetojmë pozitivisht me entuziazëm në Shqipërinë e 2019-s, edhe në fakt për ta ilustruar këtë ka marr çfarë ndjekin qytetarët shqiptarë në edicion lajmësh? Sapo nis dita dhe ka marr vetëm ditën e dieshme, që ka qenë ditë e diel, supozohet që do ishte me njerëzit do ishin më të relaksuar, më me optimizëm, edhe le të flasim se cilat kanë qenë në fakt çështjet kryesore të ditës dieshme që janë trajtuar. Policia haruan prokurorin e plagosur, mbetet në burg polici i burgjeve Toçi, arrestohen dy persona me kokainë, riadhësohen shqiptarët nga Franca dhe Belgjika. Aksident në Prenja, sulëzim për bashkitë me probleme financiare. Gjente trupi mbytur në plazhin e Durrësit. Më pas lajmi 8 është një fest vere dhe gështenjesh në Pogradec. Mofti keq paralizoni Tallin. Gjermania shpall emergjencën naziste. Pompeu do të vizitoj Berlinin. ISIS vret ushtarët në Mali. Hong Kongu kërkon autonomi dhe kemi libra të rinj që shqyrë që kemi dhe më pas sport. Pra, me këtë panoramë që kemi, është e vështirë që edhe njerëzit të cilët, domethënë na ndikojnë, sa na ndikojnë këto lajme dhe duke dëgjuar këtë thënë a di gje optimizmi. Shiko, mos a ikun e tipshjave e ke plot, e ke nga... Do të thënë, është një vënd që prodhon stres, tension, frustracion, presion, dhe jo më kote njerëzit ikin, sepse do të thënë nuk shojnë. E vetë me gjë ngushtëllu se në këtë list që përmendët juve, është fakti që edhe në përbot pas ka probleme si tek ne. Absolutisht, edhe në Gjermani, edhe në Italia probleme po. Do të thënë, kjo në ngushtëllon që edhe tjerët kanë halle, do të themi. Sigurisht lajmet janë dhe do të thonë e keqja ose themi problematike është fakti që po të shohësh është mbushur me kronike zezë dhe lajme nga rendi. Do të thotë që siguria është një prej elementëve kryesorë të cilët mungon, do të thonë bëjmë fjalë që jetojmë në një qytet ku gjithçka ndodh, veshët të dëgjojnë gjithçka dhe mund të jesh ti protagonist në këto kronikat që lexohen në mëngjes apo nëpër kronika lajmesh. Do të thonë unë mendoj që kjo është vetëm një pjesë, ëh, nuk është e gjitha e asaj çka ndodh. Absolutisht, domethënë këto janë ato që se domethënë fund fare edicioni është 30 minuta, nëse do kishte qenë një orë gjysmë do ishte thuar lista e problemeve. Dhe në fakt ne e shohim, domethënë ne ndeshim, domethënë klima e mungesës së rendit duket ku diun, mjafton të ecësh makinë dhe ti e ndjen veten të pasigurt sepse nga momenti në moment mund të bësh një ku diun, të zësh rrugën dikujt dhe ti e di që nuk është kollaj të ti zgjidhësh hallet, sidomos po i gërvish në makinën dikujt. Në Shqipëri shpeshherë kemi parë që kanë përfunduar edhe me plumba tentativa për të zgjidhur vetëm për gërvishje makine, vllaj me vllajin, vetëm për një TikToke britën në Shqipëri. Si ka mundësi, është ka nivel të lartë stresi Shqipëria e 2019-s apo kemi edhe elemente dhune të trashëguar? Pse jemi të tillë? Pse kemi vetëm këtë lloj energjie negative? Para jemi një shoqëri e dhunshme, themi, jemi një shoqëri cila ka të brendashkuar dhunën. Ne sistematikisht kemi jetuar me pushkën. Pushka ka qenë mjeti i krenarisë. Gjë që është e kuptueshme për periudhat më parshme, sepse në fund fare një shoqëri ku kryesisht rendi vendoset nga themi besa apo elemente të tillë, të cilët janë tradicionale, jo të një shoqërie ku është zhvilluar themi shteti ose ku diun institucionet shtetërore, është e kuptueshme, por kryesisht një shoqëri e cila ka kaluar 50 vjet komunizëm dhe ku dhuna ishte instrumenti nëpërmjet të cilit imponohej diktati i pushtetit të asaj kohe, dhuna është e brendashkuar në Shqipëri. Madje themi jo thjesht dhunë, por terror. Domethënë për 50 vjet shqiptarët kanë jetuar në një pushtet terrorizues. Dhe sigurisht që janë mësuar të zgjidhin gjërat nëpërmjet dhunës. Aq më tepër pastaj që pas demokracisë kemi vuajtur shumë për të ndërtuar institucione, për të ndërtuar shtet. Kjo bën që vetgjysia të jetë mjeti nëpërmjet të cilit njerëzit shpeshherë zgjidhin problemet. Pra nuk besojnë tek shteti, nuk besojnë tek institucionet dhe me të drejtë, sepse institucionet. Dështuam ne për 30 ditë kishim një sistem drejtësie, sepse në qoftë se ne do të besojmë te drejtësia, njerëzit nuk do të shkonin drejt vetgjysisë. Pra do të mësoheshin që nëse ti bën diçka që është ne jemi mësuar, domethënë ne ja veshim të gjitha drejtësisë, po të gjitha hallkat, domethënë nëse unë vritem për një vijë ujë, vritem sepse aty nuk ka funksionuar bashkia apo komuniteti lokal i cili duhet zgjidh problemet e që kanë njerëzit për një. Po kemi 30 vjet çështën e pronave, kemi ende. Po çështja e pronave gjithashtu, po çështja ku diun, çështja që kanë të bëjnë me menaxhimin, po policia nga ana tjetër, pra ka shumë struktura shteti të cilat duhet funksionojnë dhe për shkuar deri te drejtësia duhet fillimisht të funksionuar gjitha hallkat
drejtësia është e fundit. Pra ti shkon në gjykatë në momentin kur nuk të kanë bërë punë gjithë hallgat e tjera të shtetit. Kështu që në këtë kuptim them që ti gjithkohës pra ndihesh i braktisur nga shteti dhe mendon dhe kjo akumulon shumë stres. Po të shohësh është shumë më qetë nëpër zona periferike, themi sigurisht edhe nëpër fshatra ka probleme, por fshatrat kryesisht që ka të ardhur. Po jetojnë me gjelbërim. Zona më thella ku njerëzit njihen, ku kanë jetuar tradicionalisht, ka shumë më pak probleme të tilla. Problemet më dha janë në qytetet urbane ku ka të ardhur, pra ku ka përzierje të popullsisë dhe ku nuk merret vesh më ku është, ku diun, parimi, ku është miqësia, ku është rregulli. Është faza tranzitore, ky se shikon se një fazë tranzitore apo edhe kjo pjesë e tranzicionit po zgjat shumë. Çdo klim dhune, agresiviteti, tensioni është tranzitore sepse gjendja normale presupozohet që është gjendja e qetësisë, gjendja e mirëkuptimit ose gjendja e të jetuarit në komunitet në mënyrë të shëndetshme. Me rregulla, me norma. Fakti që nuk është e tillë, pra do të thotë që është tranzitore, por problemi është që tranzicioni po zgjat, zgjat në mënyrë të skaqshme dhe kjo e bën pra është kthyer tranzicionin në stabilitet. Stil jetese, në mënyrë jetese. Ne jemi mësuar tashmë të zgjidhim vetë gjërat. Unë besoj që gjithmonë më pak njerëzit të shkojnë në polici për të denoncuar sepse dinë që policia nuk ta zgjidh problemin. Kështu që shumë njerëz gjithmonë më tepër mendojnë që të marrë një armë ta kemë në shtëpi se nuk i diet kanë narkotikia. Domethënë, ky është mentalitet në përgjithësi. Por përveç sa unë besoj që është edhe çështje kulturore. Domethënë, ne kemi shumë të përhapur, shumë të zhvilluar fatkeqësisht kulturën e të fortit. Ne po të shohësh nëpër, sidomos nëpër zona e periferisë të Tiranës, flasim, po kudo, ndeshim që në sjellje shikon të rinj që duan të, ku diun, të shfaqin që un jam i fortë, jam gangster, jam ku diun. Domethënë kjo lloj kulture e vlerësimit për të fortin është kultura e cila prodhon këtë lloj klimi. Ja ushin fëmijëve që të vegjël apo gjatë jetës ne mësojmë që kështu mund të mbijetosh. Shiko, gjatë jetës sigurisht ne mësojmë sepse ne shohim që ai horri, ai forti, ai që gjithmonë është treguar me gisht si problematiku, në fakt ai bën një jetë luksoze, shohim që ka makinë të mirë sepse gjen pra nëpërmjet kundërvajtjeve ligjore arrin të akumulojë pushtet dhe para. Dhe e shohim si model suksesi këtë dhe kjo është vetmërsë sepse kjo i edukon adoleshentët dhe të rinjt me modelet e gabuar, modelet cilat janë në kundërvajtje kulturore, ligjore etj. Por nga ana tjetër edhe edukimi i prindërve nuk e stimulon këtë. Ne për shembull mësojmë shpeshherë fëmijët dhe besoj që këtë e bën masivisht shqiptarët që në klasë apo në kopësh nëse të ngacmojnë mos ja u lë mangut birit e tij, domethënë nëse të pra nuk i mësojmë idenë që shiko, zgjidhi, mundo të zgjidhësh problemet, mundo të flasësh, mundo sigurisht mos e tolero tjetrin të hip mbi shpinë, siç se shqiptarët e vuajnë shumë këtë hipje mbi shpinë. Ky lloj kompleksi vjen nga kjo lloj kulture. Po, për shkak të komunizmit të gjatë. Po. Pra nuk e mësojmë fëmijën se cilat janë mjetet e rrugës se si të zgjidhet, se si të flas me mikun, me shokun, se si ta shuaj konfliktin apo nga ana tjetër se si të ftoj autoritetet që në rastin konkret i bien ti mësuesit që ti zgjidhin problemet. Jo, ne i mësojmë që bjeri dhe ti mos e lë të tipi me shpinë, shtypja dhe ti kokën, bëja siç ta bëri. Po, Ergjys, nuk e di nëse kjo është kulturë dhune, që është e brendashtuar tek ne. Nuk e di nëse e ke dëgjuar, vetëm në 7 dhjetor, në fakt pa u mbyllur ende tetorin, ne kishim një bilanc të frikshëm të aksidenteve me viktima, ishin gati 39 viktima pa u mbyllur ende tetorit, se nuk kemi një statistik fikse bashkë me në mbylljen e tetorit. Dhe një ekspert sigurie që kisha në studio tha që njerëzit janë shumë të stresuar dhe këtë stresin e përditshëm e shkarkojnë njëherë duke qenë edhe të pavëmendshme, ndonjëherë ne bëjmë aksidente duke mos e pasur mendje në ato çka po bëjmë, pra në drejtimin e automjetit. Patjetër që ndikon, sidomos, shiko, e para ne kemi një jetë të ngarkuar psikologjikisht, por vetë të ecurit në trafik është një ngarkesë në vete, domethënë kërkon vëmendje të madhe, kërkon të hynë tjetri keq, të hynë dhe të fletë keq, domethënë të gjitha kjo prodhon stres në vetë dhe sigurisht mos i kishe këto, mjafton të ecësh rrugën e Tiranës, nëpër rrugën e Tiranës me makinë, akumulon stres. Por patjetër që stresi është shumë ndikues në tim bles ka njerëz që ecin me shpejtësi dhe unë shpeshherë e konceptoj si shkarkim stresi. Adrenalinë, ti jep e mbush makinën me gaz sepse të gjithë tensionin tënd, të gjithë atë çfarë ke akumuluar shkarkon tek pra shpejtësia në një formë mënyrë përdoret si instrument shkarkimi psikologjik. Dhe
patjetër që do prodhosh aksidente. Nga ana tjetër pastaj mungesa e rrugëve, e sinjalistikës, e respektit për respektin. Absolutisht, pa i diskutuar fare ato. Sepse mbi gjitha kultura e respektit për ligjin shfaqet më së miri në Shqipërinë në trafik. Do të thënë ti nuk ndalon tek vizat e bardha. Jo, vetëm kaq, po mua më qellon, u ndaloj gjithmonë tek vizat e bardha për t'i hapur rrugë këmbësorit. Dhe kam mbrapa 3-4 vjet që vim burisë pse ndalon, pra pse respekton ligjin, ai bie dhe jam i sigurt që të shajnë me atë burin, pra ajo është. Na çmendet tani ecë. Domethënë këtu ofendohesh shar pse po zbaton ligjin dhe jo më jo thjesht po zalon, po pse dukesh me ignorancë, pse respekton qytetarin dhe këmbësorin. Është tmerrshëm të mendosh jeton një qytet ku respekti konsiderohet shkelje për ta. Do të thonë për shkelje e një ligji tjetër, e një lloji ku diun marrëdhënie ekstraligjore që shqiptarët kanë me njëri tjetrin. Mirë, tani për ata njerëz të cilët po na ndjekin në mëngjes të hënë, çfarë duhet të bëjnë për ta hensur? Kjo është pyetje më e vështirë, do të shpresoj mos ma bëj këtë, por nuk e di çfarë duhet bërë. Domethënë, është sporti një alternativë, është ndjekja e institucioneve të artit, të kulturës, një zgjidhje tjetër. Domethënë për t'u larguar, ti shkëputesh nëse shikon një shfaqje, ti shkëputesh nëse lexon një libër, ti shkëputesh nëse për të përduçiruar nga stresi i tij. Se për dal pastaj edhe të shfaqet, ëh? Po, çfarë duhet të bëj në këtë Tiranë ku është e ngarkuar pak? Sigurisht ka shumë, nëse gjëja e parë njëherë që njeriu duhet të punojë me veten në kuptimin që ti kuptim gjërave që bën. Pra nëse njeriu ndjehet i motivuar, pra e nis ditën duke menduar që do bëj këto gjëra sot, do ndihemi realizuar për këto gjëra. Një agent personal. Jep kuptim vetes, më thënë jep kuptim jetës të tij, jep kuptim për ditëshmërisë të tij, jep kuptim gjërave që bën. Dhe un besoj që shumica e gjërave, shumica e streseve tona shkaktohen nga vaniteti me të cilin ne jetojmë. Ne jetojmë në mënyrë vanitoze dhe pa të ardhur, sepse është e kuptueshme të jetosh në mënyrë vanitoze në një vend ku jetohet mirë. Po ne jetojmë kështu duke qenë të varfër, edhe kjo e bën akoma më problematike situatën. Sigurisht, nga ana tjetër, të mos lexuarit e lajmeve që ku mban hallet e tjerëve, të një farë mënyrë edhe të pra të mos i marrësh problemet me shqetësim të madh, pra mundohesh të jesh ekonomik me psikologjinë tënde. Nga ana tjetër, ka shumë sporti që thati është një prej elementeve që mbush, pra ti shkarkon atmosferë, shkarkon energjinë negative në timon, po. Por edhe kultura mbi gjitha, sepse shiko kultura është shumë e rëndësishme për të dhënë ty modelin e një njeriu i cili ja vlen. Nëse ti lexon libra, literaturë, shikon, por nëse lexon një letërsi të mirë, themi tek e fundit, nuk mund të jesh pra, qytetari i keq. Ke një jetë më të shëndetshme, më të mirë, qoftë psikologjikisht patjetër, sepse mbushesh me gjëra të cilat vërtet ja vlen dhe të prodhojnë, të formojnë si njerëz. Po shumë për problemet tona jemi se jemi të paformuar si njerëz, ne kemi shkollë të keqe, kemi mungesë leximi, kemi informacion të keq, domethënë jemi edukuar keq dhe jemi, themi, formuar keq. Të vazhdojmë të ecim në këtë. Ka shumë gjëra që mund të bësh edhe kur nuk ke shumë mjete financiare. Do të thënë, një farë mënyre, themi, kjo etja jonë për pasur vetëm pushtet, pasuri, për të qenë famshëm, është stres më vetes, sepse jo të gjithë do t'i kenë këto. Nëse qëllimi i jetës për secilin prej nesh bëhet arritja e këtyre, patjetër që shumica e njerëzve do ndjehen të dështuar sepse nuk do t'i arrin dot. Do t'ndjehen bosh në fund të ditës, ose se s'mund. Njeriu nuk jeton vetëm për të qenë i pasur, jetohet shumë mirë edhe duke menaxhuar atë që ke, pra duke bërë një jetë të thjeshtë dhe modeste. Patjetër që po, biles ka shumë edhe studime që merren që tregojnë që shpeshherë njerëzit që jetojnë pjesa më e lumtur e shoqërisë nuk janë të pasur, janë ata që janë në mes përgjithsisht. Sepse kanë familje të shëndetshme, punë të mirë, kanë objektiva për të arritur etj etj. Mirë, tani për të thënë një sekret për të gjithë ata të cilët na shikojnë, ne kemi thritur shpesh Ergysin, por nuk e di pse ka rastisur gjithmonë ose të injtën ose të premte në mëngjes, edhe Ergysi ka qenë gjithmonë të injtën, je bën turi, bën rojë le të themi tek teatri. Unë shkoj pothuajse çdo ditë, por qëndroj natën, qëndroj natën dhe e ketë vështirë për të ardhur. Çfarë mundon? Kemi një grafik si kemi ndarë ato, domethënë janë çështë organizimi. Organizimi, mirë, shumë mirë. Çfarë mundon ndërkohë te teatri? Teatri thjesht po vazhdon rezistenca. Sigurisht që vazhdon rezistenca dhe po shpaloset, themi, themi ajo fruti i asaj që është mbjell këto një vit e gjysëm, një vit e 8 muaj tashmë protest për të mbrojtur jo thjesht atë godin, por për të mbrojtur mbi të gjitha institucionet kulturore, për të mbrojtur, themi, të drejtën, për të mbrojtur pronën publike dhe shumë gjëra aty. Do të thënë për të mbrojtur edhe funksionimin e shtetit, sepse në gjykimin tim teatri përmbledh një sër elementesh ku tregohet degradimi i qeverisë në shkelje të institucioneve, të drejtave, të ligjeve etj etj. Mirë, Ergysi aty ka drita?
Jo, teatri brenda jo, ne kemi generator, të cilin ne mbajmë, pra, një farë, shko, po mendoja një ditë që pse nuk shpallim një pavarësi në këtu, do të thonë, po bëjmë çka një tjetër. Funksionim. Shteti drita nuk çon atje. Jo. Policia qëndron larg sepse normalisht që territori është i pushtuar, themi dhe them me krenari këtu nga ne. Dhe ne e mbajmë vetë, pastrojmë vetë, rregullojmë vetë, kujdesemi vetë për çdo gjë, e furnizojmë me naftë, dy gjeneratorë të cilët bëjmë shfaqje vetë. Për një farë mënyrë ajo është një republikë e pavarur e protestuesve brenda hapësirës. Po në këtë republikën tuaj dikush më tha që si Vatikani është një shtet brenda kryeqytetit. Mirë, po në këtë republikën tuaj ju vazhdoni të bëni shfaqje dëgjesa, një ekspozitor së fundmi. Jam bërë gati 30 shfaqje. Unë po dëgjoja që në parlament që po krenoheshin parlament që ka bërë 80 shfaqje teatri kombëtar gjatë vitit që kaloi, gjatë vitit pra vitit jo kalendarik, por vitit teatror ose vitit artistik, nëse si bën pra si menaxhohet koha kulturore në këtë vend. Ne kemi përgatit 30 pa asnjë para, përveç pareve të xhepit nëpërmjet të cilave sigurojmë infrastrukturën elementare. Gati 30 shfaqje, do të thonë që nuk janë pak. Pra ne në një farë mënyrë kemi mbajtur gjallë jetën kulturore në Shqipëri gjatë këtyre muajve dhe aq më tepër gjatë periudhës verës ku nuk kishte asnjë shfaqje dhe ishim falas kushdo mund të vinte. Dhe mund të vijë akoma sepse vazhdojmë. Tashmë kemi fundi një ekspozitë e cila është shumë interesante që Avdi Delvinës e përthyer në grafik, është gjithë protesta e teatrit dhe avniu luan në mënyrë mrekullueshme me simbolet për të përcjellë mesazhe të forta nëpërmjet ngjarjeve që kanë ndodhur në teatr. Janë aty personazhe vetë artistë të cilët kanë dalë në mbrojtje të teatrit, por janë nga ana tjetër dhe armiqt të cilët na Ergjysh, mua më vjen mirë që ju i keni dhënë jetë një institucion edhe përmes shfaqjeve dhe përmes dëgjuesave dhe përmes ekspozitës, por sa do vazhdoni kështu, sepse e kuptoj që ndoshta edhe për ju është të lini diçka nga jeta normale, ëh, nëse do duhet që të bëni të qëndroni me turnë aty, që nuk është unë nuk e di sa do vazhdoj kjo vart në qeveria. Keni ju një plan çfarë do të bëni apo sidhja juaj varet në reagim të flasim tashmë si parshikoj unë gjërat, do të thonë unë jam i bindur, do të thonë le të them me siguri të plot në veten time, tash çka ndodh në vend, por unë kam sigurinë që kjo çështje është fituar. Do të thonë qeveria nuk do të mund ta prish dot teatrin, sepse tashmë ajo ka zgjuar sensibilitet të ndjeshëm kudo brenda vendit. U pa në 24 korrik kur njerëzit ishte ditë shtunë, njerëzit ishin në plazh, ditë vere dhe prapë mblodhën, kanë qenë gati 1000, jam ndoshta më shumë 2000 qytetarë që erdhën ta mbrojnë teatrin. Nga ana tjetër, gjatë kësaj periudhe është zgjuar sensibilitet edhe për te kufijtë e Shqipërisë. Ne kemi marrë shkrimtar, nobelist, njerëz dhe me influenca politike të cilët kanë shkruar dhe kanë mbështetur teatrin së largu, siç ka pasur të tillë që kanë ardhur edhe në Shqipëri. Para ca ditësh ishte një senator italian i cili na premtoi që do ta ngrejë këtë çështje në Komisionin e Kulturës në Senatin italian. Kemi Europa Nostra, që është institucioni përgjegjës i për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore në Europë, i cili ka përfshirë teatrin kombëtar në monumentet që rrezikojnë prishjen, dhe e ka marrë në mbrojtje. Pra, dhe është fatkeqësi ta themi sepse kur Europa Nostra merr në mbrojtje një institucion të tillë, pyetja shtrohet nga kush rrezikon ky institucion, sepse përgjithsisht ata marrin në mbrojtje institucione të cilat rrezikojnë nga moskujdesi, nga ku diun, nga tërmeti, nga tërmeti si ishte? Nga tërmeti jemi bon fare, domethënë ajo është godina praktikisht më e fortë në Shqipëri, sepse jo vetëm që është bërë në kushte sismike, për kushte sismike shumë të pra, kolonat që e mbajnë janë shumë pranë njëra tjetrës, por është bërë dhe një material shumë të lehtë, pra materiali popullit që thotë qeveria që është tallash. Në fakt është materiali më i mirë për atë lloj godine, sepse e para është e lehtë dhe e mbron, por e dyta ka është bërë me këtë lloj materiali për arsye akustike, për të pra që jep dhe peshë të lehtë godinës, që e bën të jetë pra të zgjas pafund. Dhe nga ana tjetër është dhe për pra e mbron akustikisht sallën nga zhurmat jashtë. Godina e teatrit është godina më e fortë në Shqipëri. Do të them pa
Ndoshta mund të konkuroj me bunkerat ato mik që kanë ndërtuar Enver Hoxha gjatë kohës. Ergjys, ishte shumë kënaqësi që isha këtu mëngjes me mua në 7:05, uroj një ditë edhe një javë sa më të mbar. Mirë, sot në emisionin e 7:05, duke qenë edhe ditë e hënë edhe ditë me shi, kemi thënë her pas here që ka pasur një bllokim të trafikut, ne do të shkojmë tashmë me kamerat për të parë se si është situata. Ora shënon për 1 minutë 9 dhe besoj se duhet jetë do jetë qetësuar, por në fakt shohim që ka në fakt nga njëri kraj rrugës kemi këtu tek pallati me shigjeta, nga njëri kraj rrugës 4 trafik të rënduar, do të shkojmë edhe në akse të tjera për të parë se si është situata, ndoshta për qytetarët të cilët na ndjekin edhe bëhen gati pas pak për të dalë nga shtëpia, për të patur një orientim të qartë edhe për të ditur se cilët duhet janë segmentet që do të shkojnë. Këtu jemi tek kam përshtypjen tek stacioni i trenit. Kur që situata duket e qetë, ëh? Okej, jemi sërish tek pallati me shigjeta. Nuk e di nëse do të kemi edhe ishim tek Bryli, aty ishim tek Bryli, këtu jemi tek Bryli. Okej, kemi aks tjetër i cili ka trafik të rënduar për të informuar qytetarët. Ora shënon 9 ndërkohë. Okej, do të shikojmë edhe aksin tek Vasil Shando për të kuptuar se si është situata edhe aty. Okej, e shikojmë të pak të 21-shi që në ka komplet i blokuar, sepse të Vasil Qande, është komplet i blokuar i gjithë segmenti. Këte i kalohë vërgë? Mua më deshën 55 ndoshta minuta për të ardhur nga Alidemi, fusha Alidemi të këtu. Vërte? Ndoshta zjodha rrugët e ka buar, në të kësha artuar një strategi të mirë. Jo, nga do të kishtë të kaluar me këtë trafik të rënduar që ka qënë sot, dhe me qënë se jemi pjesë duat i kërkoj shumë tjesë në Ndrysha Banit nga njësë mathurje dhe fatbar ka dhjë dhjetë antarit kërësis partiz demokratike, nuk patëm do të mundësi për shkak trafiku të rënduar që ata të ishin pjesë emisionet. Pavarësi se ishin programuar edhe ishin njësur në fakt, kanë ngjesur në trafik dhe ju kërkojmë shumë djezë, do të jemi në ditët e tjera në vim. Kjo është gjithë shka e përgatitur, bashkë të ndajemi këtu, ndërko do të jetë Qënkuela së bashku me Krenari në rubrikën e tyre pa recet, me doftuarin e tyre VIP edhe për ditë në sotme, që do të përgatitin recetat të shishme, kështu që në qovë se jeni në shtypë pak të më vërë një recetat mira për të kaluar këtë stresin e shiut edhe trafiku ditën e sotme, bashkë do shihemi nesër në pot një të norë, kalofshi një ditë sa më të bukur, miropafshi.